Marveshja për rikthimin e fluturimeve të drejtë për drejta Prishtinë-Beograd po konsiderohet një hap pozitiv për normalizimin e marrëdhënieve mes dy vendeve. Drejtues të institucioneve në vend thonë se kompania Lufthansa do të çel korridorin e ri ajror, por detajet e tjera lidhur me marrëveshjen nuk janë të qarta. Ministri në detyrë infrastrukturës dhe transportit Pal Lekaj thot për Kosova Press se heqja e taksës si kompromis për nënshkrimin e marrëveshjes nuk është diskutuar në asnjë rast. Asnjëherë nuk është përmendur heqja e taksës për firmosjen e kësaj. Me autorizimin tim është kryer kjo punë, por në asnjë moment nuk është diskutuar heqja e taksës. Dhe i them qytetarëve të Kosovës që në këtë drejtim nuk isha bën kompromis. Lekaj tha se shumë shpejt do të vendosen fluturime edhe me Shqipërinë. Por mund të them që ne po insistojmë që ne të marrim përgjegjësinë edhe për hapësirën e ulët ajrore, që është përgjegjësi e NATO-s. Ne jemi duke komunikuar se kur do të ndodhë, do të informoni shumë shpejt. Marrëveshja për rivendosjen e linjës direkte ajrore Prishtinë-Beogradu nënshkrua të hënën në Berlin me ndërmjetësimin amerikan. Ajo u përshëndet nga përfaqësuesit e politikës në Kosovë dhe Shqipëri, e gjithashtu nga presidenti amerikan Donald Trump dhe sekretari i përgjithshëm i NATO-s Jens Stoltenberg.